Përshëndetje, miq të dashur. Të dëgjojmë edhe një analist në thojza kundër diasporës. Çfarë ofendimi na bon? Unë pe quj ofendim, se ai nuk na ka sha, po ky është ofendim, se çfarë thot. Të dëgjojmë së bashku. Po, për cilën kamerë jam të fol, qato dam na keni bo, vlla. Se ti je ardh me atë grun, ke votu, vonën e shku për Stuttgart, po i nderum, do të me fillu me kuptu, mu fokus. Qëre marrë burri dhe çfarë analfabeti. Me cilën grua bal? Nuk kom qenë me gruan tem, ai me të vetën, atëherë me të vetën. Nuk thohet me atë gruan edhe i shku. Pse more bal nuk theke para lufte kështu? Apo mas lufte? Kur ke pas të fjalë? Po atëherë në telefona, në posta, ka një orë, ka dy të prit në ren. O po vynë qikaq, o qikaq, o a jeni mirë, ku jeni? Pse more bal nuk thejqe qështu atëherë? Ha? Ku je more Tarzano, thash? Kësaj pi thojnë, e ktheva lumin, për kuptoj që me thonë kalin, tash do me thonë Kosova, Kosovarët që janë në Evropë, në diasporë, s'pasën atë marrë votu, për çfarë arsye? Unë e kam atje familjen, non, vlla, motër, nipa, mesa, stërnepa, banesën, shtëpinë, biznisin. Ti e bonë më tregu mu, a kam të me votu, a s'kam të me votu në Kosovë? Po të shmetar turpe. O ignorant. Ti duhesh me tarë turp që ai ka fol. Me fundu diasporë, me thonë ju s'keni drejt. Duhesh me na kuptu neve, shkoni jo, mos haveni këtu. Pse s'thojshit mas lufte që shtut? O gacat e mluta. O të paftyrë. Jo gjithë, po të foli ty direkt. Edhe njerëzve sikur ti. Runa zo për këse njerëzve të sikur ti. Miq të dashur, unë falni, se nështë ta kesh pak i rrep, po e ndëgjut. Një njeri sot që është kundër diasporës, që për çdo vjet i çon 1,5 miliard në Kosovë. Sot gjysa e buxhetit të Kosovës, edhe del një ignorant sikur ky, edhe na fyn neve si diasporë. Jo s'kem drejt, jo e merr gruan tonë që këtu me dorë, por shkon e merr gruan tonë dhe ec. S'ki çka lip këtu. O balëm keni bo dëm. Nuk thëshë më herë kështu. Po tashit ka një orë, ka dy, edhe na. Unë e kom prit 2 orë në telefon veç për më thirrë juve atje. Jo ty, po familjen tem. Këto gjëra i harrut, shpejt i harrut. Shpejt i harrut sakrificat, vujtjet. Por ne nuk i harrojmë. Se kena vujt, kena dhënë për ato tokë. Miq të dashur, edhe një herë, respekt për secilin, mirë pafshim.